Për shkaqe ende të paqarta, dhjetra nxënës dhe mësues të shkollës Jana Çkilica në Fier kanë përfunduar në spital. Gjatë kohës së pushimit të madh, disa prej tyre janë rrëzuar në tokë, në gjendje të fikti, të tjerët kanë patur lotim sysh dhe koll. Në pamje të siguruara nga operatori ynë, duke në qartë nxënës dhe mësues të shtrirë në trotuar, që më pas u shoqërua në spitalin e Fierit. Një prej nxënësve jep këtë dëshmi. Isha në katë parë, po ndihmoja të japja çantat gocave, isha me profesorin. Unë di edhe era nga palestra. U bllokuam në palestra. Po, në katë parë dhe në katë dytë nga godinë e vjetër, domethënë përballë rrugës. Përballë rrugës, po. Pastaj dolëm gjithë jashtë. Ndjeve probleme? Unë akoma ndjej probleme, po nuk është se ja vetëm, po çfarë ndjen më shumë? Më shumë dridhje në trupi, ndihem shumë e mbytur. Domethënë se isha dhe brenda në minutën e fundit, kam qenë me një shoqe, kam ndihmuar motrën e saj që ishte në katë dytë ku hodh gazi. Ishin 30 nxënës, profesorët ishin gjithë jashtë dhe na thoshin që nuk ka nxënës brenda. Aty ka vajtur një shoqërimi për të marrë motrën e saj, ishin në gjysmë e klasës vitit parë, ishte brenda. Si që urat fikët? Po, pati. Në vitet para më shumëta, se vitet e para ishin në katin e dytë. Dërsa prindrit dhe gjushrit e tyre mes lotësh të alarmuar, kërkojnë zbardhjen e kësaj ngjarje të përsëritur dy herë brenda një jave. Ata kërcënojnë se nuk do të lejojnë më fëmijët të shkojnë në këtë shkollë. Ta koj gjupën, për nuk të lejmë bre. Kem besën? E kam besën. U ta ka me sy. Ishte në shkollë? Në shkollë. Si frika është e madhe në gorë. O, zotin ma. Se për parë, është për dy herë dytë që pëndatë. Duat drejtësi atje në shkollë, duat të më sigurohet fëmija. Ke frikë? Kam. Po, nuk do të dërgoj me shkollë. Ndërkaq, policia përmes një njoftimi për mediat bëri të ditur se dyshohet se një nxënës i kësaj shkolle ka hedhur në ambient një sprajt me përmbajtje piperi. Disa orë pas ngjarjes, mjekët kanë folur për gjendjen shëndetësore, gjithashtu ata apohojnë se zbulimi i llojit të elmit do të jetë i vështirë. Nuk ishte raste të rënda me suencë respiratore apo raste të intoksikimit të rëndë. Por kanë një shqetësim domethënë me origjinë psikoemocionale dhe nuk do të ndërsa të qetësohen. Paraqet domethënë vështirësi për saktimi i lëndës, por sipas klinikës mendohet që është një lloj lëndë që i jep acarim të rrugëve të sipër të frymëmarrjes. Me rrotim sysh, me testima, me koll, me vështirësi në frymëmarrje. Doktorët mund të vënë dieni që janë marrë gjitha analizat toksikologjike nga instancat e tjera, institucionet e tjera të cilat janë në vazhdim të hetimit të gjithë situatës, si në rastin e parë, ashtu edhe në rastin e dytë. Ndërsa Ministria e Shëndetësisë bën me dije se pjesa më e madhe e nxënësve kanë lënë spitalin dhe aktualisht po vijojnë të mbahen në mbikëqyrje 14 prej tyre. Në një njoftim të mëparshëm, kjo ministri sqaroi se nuk ka të dhëna për ndotje në ajrit, në bazë të mostrave të marra nga Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor të Fierit. Mësohet se një analizë me ollësishme do të kryhet ditën e njëjtë, në orën 7:30 të mëngjesit dhe në varësi të përgjigjes, do të vendoset hapja ose jo e shkollës.